Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Nga Durrësi. Po. Tani un pakisht në problemin e parë do të ndaj përmes jush Durrësin, dashin ndërtimet që do të bëhen sipas parashikimeve të qeverisë. A do ta mbrojë këtë Durrësi, bila ka mundësi edhe këtë Shqipëria, përfshi dhe Kosovën, mirë ato barakat e navë që duhet heqen. Pa, si ka mundësi që të prishet gjithë ajo pasuri prallore e Durrësit në që me këto ndërtimet, asu do të folim arabisht e ato gjuhë të tjera? A keni fjalën për projektin e portit? Po, projektin e portit, mm-hmm. Ai nuk dihet se sa projekti janë bërë aty, sa euro, miliona euro janë shpenzuar, e kur vjen puna të bëhet punë e tillë, jashtëzakonisht e dëmshme, për sidomos për juve na lidh që keni ide, bab bas babe, e brez pas brezi këtu. Mirë ne që kemi të ardhur e jemi bujtësa. Po ju duhet të bëhet një tani jemi të gjithë banorë të Durrësit apo jo? Për gjithë po, por për gjithë shqiptarët, edhe gjithë shqiptarët në këtë Evropën duhet ndrihet për këtë drejtim. Qartë. Të paktën për menaxhimin se si bëhet. Kjo ishte e para. E dyta. Më vjen keq për ata dy deputetë të PD-s që janë larguar nga PD-ja, kanë dorëzuar mandatet, por të parën do ta shihim tek top qendri që të kthehet gjata. Nësa për këtë deputetin tjetër, nuk e këtë baba se është përnar i avionve. E treta, i bëshirët i prokshupit më të nadari shumë me nga smuke pakte tona. Se bëllën ka nga smuke, u bënë tash 30 vjetën e ma, është që fillim në ka të razdoje, jo të razdoje, po ta shumë jërë për jërëzën e vetë se nga vjetën e nga shkon, se bëllën ka bezdis. Të rije mirët pak me që të shkrime, a nuk e kuptoj se nga paguhet si paguhet se kur prishin interesat e veta tyne ta të marrin qaf nëse kur bëhet kaqe në fel juapi në fela në kot ta dëlpihen si të bën vakë kaq kish përshëndetje zoti Bashkim. Po vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, jemi në hapësirën dedikuar zërit të qytetarëve. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Bashkim. Urdhroni, lutem flisni. Unë do të them mirë që hoqën nga pasqyrimi i shtypit ditës në rrëtë tema, po do të lutë që atë heshtë nga pasqyrimi i shtypit ditës edhe gazetet në dita dhe... Të gjë, e kam sqaruar disa herë, gazetet në tema, po në edërguan, nuk e kemi hequr nga lezimi, do të lezojmë si të gjithë të përdiqme dhe tjera. Por gazeta tema ka zgjedhur një mënyrë tjetër për shpërndarjen e gazetës dhe në Durrës mbrin pasi ka mbaruar emisioni jon. Prandaj nuk e lexojmë. Nuk është se kemi hequr dhe nuk e lexojmë. Po të kuptoj të, po ne lexojmë të gjitha gazetat e përditshme, kështu që me këtë rast jam dhe i përgjigjur edhe për gazetën Sot. Derisa ndeshi gazetë gjetë legale dhe tele përditshme, plotëson kriteret për të lexuar këto. Mos ta ndjesh pasi më thirr ditë ato që kanë dalur dha temë sepse për mua janë gazetat më informuese dhe përqase në qartë, publik. Qartë, qartë. Ju nuk doni për ato të dëgjoni titujt që kanë këto gazetat, por ne kemi vendosur kriterin e të gjitha gazetave të përditshme për t'i lexuar, sigurisht të përditshme që mri në studion ton në orën që është emisioni. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mëngjes. Urdhroni, lutem. Zoti Bashkim. Po. La Manche u mësua në kohën e 92-shit, kur mbasi u premtuan qiejt, mbasi ju hoqën një kombi mjetet e jetesës dhe gjoja u bërë reforma terapi shok. Mjetet e jetesës ju hoqën kombi dhe u lamën lëmosh. Pastaj, me piramidat e 97-s që ishte një katastrofë humanitare dhe ka një përgjigja jo gazeta dita, përgjigja është kjo, ka ligjësi dhe parimësi ligji i ndryshimit, mos ndryshimi në politikë si elcinizmi dhe hakmarrin. Tipike sot për antidemokracinë për DLSI që une kam denoncuar prej vitesh, sidomos për shumë atë miliard që kanë vjedhur politikanët e saj
dhe akoma drejtësia e nuk po i merr në mbrojtje të penalizimit dhe dy kryesorët duhet ikin që t'i hapin rrugë rinis, pas andaj do t'a heqin edhe ramën se do t'i vi raga, por pa i kur ata dy nuk ka se të si të ndodhë ndryshe, sepse në këtë dhënd është gjakosu liria dhe ata e din shumë mirë se këtë popull, për këtë popull janë të pabesushëm. Vetëm ndryshimi është shpëtimi, vetëm qytetarizimi militantët është shpëtimi, dhe këtë nuk e bëjnë dot për dëja lësijas që duan t'i apin oksigen në tërgjësimi njëri tjetër, së këtë pikërisht ndryshimi do përgjës në tërgjësim për rëzgjim dhe veprim. Ky është modernizmi që në lanë 30 vjetë mrapa. Falemderit edhe ju që si ndë ju menimin të ersu si që keni, është emisioni hapër për të gjitha këndvështrimet. Urdroni. Alo. Urdroni, mirë mëngjes. Alo, zoti bashkim më flas? Po, jemi drejt për drejt me publikun, flisni ju lutem. O, zoti bashkim, dhe të bëjim pyetje janë dyrë. Qfar pyetje do bëjnë? Ore, ti vate 70 vjeç, shdo aftjeti, lëroni djallë të një të flasot e zyrë. Po pse çha halli keti? Po më vjen ndaj kur tani. Po mos u gjë, mos më ndiq atëre. Qofse ke të hall. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Ju vjen ze katra? Po jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Joni, kemi një problem, kemi drita me shtylla druri këtu në dorë në lagjen 15. Po. Duam një gazetar se po bën 2-30 dhe nuk na çojnë kabull elektrik. Edhe njërë, cili është problemi, është në shtyllat të vjetra? Kemi drita me shtyllat druri, do fryna njërë dhe do përvullojmi, do digjemi. Qartë, pra duhet të vijë të bëtë një investim bashkohor në ato zonë, thënë jo. Unë ju falenderoj dhe juve që cili dhe ju mendimin tuaj. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem flisni. Ju lutem flisni. Mirë mëgjes. Po. Ju lutem flisni. Ja, po u të gjojë dhe po njëk me vëmendje. Po. Po flasë. Po. Nuk e disë së përti vëzëri. Po flisni, po ju të gjojmë të një. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes dhe njërë. Mos të gjojni vetën televizor se nga trojemi. Po. Po urdroni flisni, mos të gjojni vetën televizor, ju të thash. E kisha dhe unë një vretje, si që bërë një shoku, ose një miku para dje. Është një person me dialekt në veri, unë më duket, që fletë gjithmonë, ai gjithmonë i hapet, unë po bëj disa herë provë dhe nuk më hapet. Ja tani jeni drejt për drejt me publikun, në qëfar mendimi do thoni? Sikur se është i abonuar edhe ju i një numër dhe ja hapit. Jo, mas kryoni hamëndjet të tila, nuk është i abonuar as kush. Ja, kjo është një mendimi, miru pashë. Tu kush kap të telefonin e kap, vazhdojmë me të tjerët. Sigurisht i kërkojmë atyre që të marrin shpesh, të marrin gjithmonë e moral, të marrin vetëm kur ka në i gjithë rëndësishme, por mas kryoni dyshimin që këtu bëtë përzgjidhe të radha. Jo, këtu është kush e kap telefonin e kap. Unë e hap të drejt për drejt, pa parë se kush është. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Presim telefonatën tjetër atëre. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni, ju lutem flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njërë. Ndihem shumë i keqëtarë për disa insinuata që kërëhen aty në televizor. Sidomos aji që u për me erat për ju e se i pas keni marrë rrit ati edhe i keni marrë rrit me punët. Mirë, tani qatë bëjmë... Këtë e një orandë morë surim. Po qatë bëjmë, ja dhe ata pjesë e realiteteve tonë e andë dhe thot mendimin e ti si që ka. Nga në tjetër, të lutem shumë bashkim. Po. Me gjithë inteligencën që keni ju, ka njerës që flënë me telefon në veshë, në au bërë si gërë në 90. Hajtë i qërtojmë publikisht së bashku. Janë të i vetëmi njerë që marim për erë. Qartë.
Pra një qortim për të gjithë ata që marrin për erë, që t'i lënë në hapësirë dhe të tjerëve. Faleminderit. Vazhdojmë të shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion për t'i bërë ato të dobishme për qytetarin. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes, flisni ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nuk ju mora vesh asnjë fjalë, çfarë thot? Sa duket teknikisht është e vështirë ta bërë këtë bisedë normale. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam i banori i plazhit. Po. Rruga Milto Kulja. Po. Alo. Ju dëgjojmë, flisni. Jam i banori i plazhit. Po. Rruga Milto Kulja. Po, dhe çfarë problemi? Me çfarë problemi ndeshin? Problemi është që në dalje të autostradës, në dalje të autostradës që vjen nga plazhi më dal në autostradë. Po. Në krahun të kundër një gabin e Alt Telekomit. Po. Dhe e gabina, kur të dalësh në autostrad, kom të jetë blakon hyrë, pamjen e hyrjes në autostrad. Po, është pra, mund mesrë të trotuarit. Pra shumë e rrezikshme se autostrada është me shpejtësitë madhe, dhe nuk e di se ku të ankohemi, se ku të dithemi. Pra të zbatojt aji regulli që u tha një erë, që 30 metra të trotuarit, nuk shikon fare në krahu që po vjen makina tjetër. Po. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju atë që gjykoni të rëndësishme për ta ndarë me publikun e këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Si bëhet? Kush bën i prang më herë edhe flisni, mirëmëngjes. Të keq kuptuar zotëria, nuk e dini që ishte drejt për drejt. Urdhroni. Ua bashkim, mirë më njësë, bashkim. Mirë më njësë. Urdhroni. Mirë më njësë, bashkim. Mirë më njësë, pra, flisni. Qëfar problemi të ndani me publikun? Po, probleme të ka shumë, bashkim, po. Po, qëfar? Po, ka probleme shumë, bashkim, du. Tu në Shqipëri e shkatruar gjithë shka, bashkim, gjithë vedhë po iki jashtë të, që di bashkim? Pra doni të ndani dëshpërimin në tuaj me publikon? Po normale, ka nikur fëmijet dhe jashtë të, bashkim, që dim, pensionista kemi ngellur. Situatë e trishtuar në familje, kër ka nikur fëmijet, e? Po normale, bashkim, rjetë vedhëm, jetë vedhëm, da ka ngellur azilja për të vajtë. Unë falenderoj dhe juve që sillni këtu problematikën e rëndësishme, e sillni ato në mënyrën tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë, urdhroni. Ju ndjek me vëmendje, u bëm 25 vjet, ju ndjek për ditë, po. Nga toni zërit edhe gjithëm nuk kam qenë asnjëherë, as në kohën e diktaturës, as këtë kohë me ndonjë parti. Po. Edhe shumë veta e bon shërbetje, ju lutem shumë këta që flasin me pasion, që flasin me kompetencë, ashtu që kur janë ekspertët më. Amon, vëllje më telefonin se ne që jemi të gjusë të regullë. Pa. Nuk na njenë, bilis në nabojë qefi në tjekë në emisionin. Ka njerës që kanë qef të ndjekë në të emisionin, për jo putë dhe dhe qartë. Ti kësa i ti qka... Pra, ti bëjmë pra një qërtim me militantëve, mështë e këthej në arenë të bindjive të tyre këtë emision. Ti kësa i ti qka për atë grida dungën, merri kejsh, po ajo është sulmuar brutalisht. Pa. Që nga kryeministri aktual, edhe tjerë e kanë sëptu fare. Një po këta nuk shofin se i pjesë e këtyre edhe gratë e këtyre që flasin, edhe këto gratë martume kanë morën për burë dame nga burë, dhe ne kanë arsye për shumë. Dhe të shofë që herëve, unë për shumë dhe të shofë vetën time i herë që të flasë për i person. Po për këta që flasin, për tjetë vetë i kulluar që për s'keta si të sen, atëherë mund të flasin për i njeri. Po jo ti e stajar i zi blodë dhe blet për i delat. Pra dhe jo që të Biblia të heri gurët aji që nuk ka asim o katë në vete. Po, ashtuar. Po, la shumë. Unë falenderoj dhe juve që sini dhe ju në nënvizimin tuaj. Urdhroni.
Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, flisni, ju lutem. Si e, bashkim? Mirë, urdroni. Po doja doja këtë shqetësime këto karburante, pse s'po ulen këto? Pse s'po mlidhet bordi që t'i uli çmimet? Po. Apo të ikë fare bordi dhe t'ja lëri tregu çmimin? Po se marrë vesh të ale dita dite se orë ullë 10 lek ose ngren nga 100 lek. Ku mi e vesh me qa bëhet me këta? Kam vajtu karburante të kiklet. Po, ja, kemi 650 lek të vjetra më shumë se sa fjinjët. Po. Unë ju falenderoj dhe ju veqesin dhe ju shqetësimin qytetar, vazhdoj me telefonatët e tjera. Urdroni. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes, zoti bashkim. Mirë mëngjes, urdroni, flisni. Tashi unë njeri ju ja vretje disa telefonuzve që marin, që thonë nuk na jap, i keme numra, nuk ka me numra ty. Je, ja, zoti kape. Nuk ka numra, po. Dhe sa disa të tjere ankojnë se kur merën telefon, bëllë televizorin, ullë jazerin, edhe pasaj bisedo. Po. Dhe jo mirë mëngjes 23, thonë. Mm-hmm. Bëllë televizorin edhe dikjo. Pra të zbatojmë të kushte teknike, për të... Për da ma duhet... Edhe një ati qartim duhet të digjojmë si, që kush merë shpesh të mari vetëm kur kanë i gjithë të rëndësishme. Apo ja? Po, pa tjetër. Po. Po që mos kena krisa që nuk na ja. Qartë, jo, pa... Ate nuk ka e kot. Se kanë me emra, nuk ka me emra. Jo, nuk ka me emra, unë e ha butonin këtu, nuk e di kush e ka kapër linjën të lirë, pra ne i kërkojmë edhe mirë kuptimin, natyri që marrin shpesh, që ti të lënë apsirë dhe të tjerëve, se si që shikoni, ka mjaftë kërkesa dhe kryen dhe dyshime, mi të gjitha. Ja to si dakord të di bashkim. Po, qëfar do themi sot? Qëfar do themi sot? Edhe i bëhe dhe këtë, si e që... Ta ullin televizorin që të bëhet bisedimi, se arë minutat kotë. E kemi thënë, ka 25 vjetë që e themë. Po, e për atyrë popërinë, nuk u gëzende, mi nuk marim esne. Jo, ne flasim, për nuk dëgjojmë do shta. Një kokë shkët. Flasim, për nuk dëgjojmë do shta, shpesherë. Unë ju falenderoj... Për përket asaj... Po. Bashkiv. Po, flisni. Për saj përket asaj zonjës Grita Duma, po. Që la mandatin, nuk do të ndërrym shumë në punë personale që ka ajo. Pa. Asyja që ka iku që është largua që andeja, të rëzorë mandatin në punë e saj personale. Pa, është të zgjede e saj. Në automatitim kotë të televizore a i shuja, po këshu. Lenja e mandatit të saj, është punë e saj. Pa. Se si janë punë, se nga ku e detyruar, e pa detyruar, kushet e saja nuk i dim neve. Kushet ti me i di unë, nuk i di ti. Qartë. Pa na i bëj shumë nga bëj që vlasin jo po për atë, jo po për këte. Jo, po janë disa qeshe familjare që i përmendin disa. Që unë ka bimë bëjnë që i përmendin. Falemderit, zoti bashkim. Falemderit edhe ju që se dhe ju menimin tuaj. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Dy fjallë do temë për atë zviceranin Marti. Për Dik Marti? Po. Po, urdroni. Kur donë të kryosh një problem, kur të mungojnë faktet, atëherë duhet të paragjykosh. Kështu bërë edhe Mati, po përbon dhe Rama. Rama po e hudhë elektoratit të vetë, dhe ky elektorat po e thith me njëherë. Për çfarë e keni fjallën konkretisht? Një minutë. Einstein i thoshte, në këtë botë të mirë, është vështirë të mposhtësh një paragjykim se sa të shpërbësh një atom. Merë me mend se sa e poshtër është paragjykimi. Paragjykimi është vrasës të bënë, të bënë kriminet, të bënë gjithë shka të bënë. Paragjykimi të zhduk dhe komunikimin, të paragjykimi të bëndë të nxjerësh dhe konkluzione jo të sakta. Këtë teori Partia Socialiste di shumë mirë. Po pse, për çfarë keni fjalën konkretisht? Për elektoratin e tij, sepse e njeh shumë mirë elektoratin. Cili është paragjykimi sipas jush? Problemi ndërtuar në dyshime, apo në mohime, apo në kundërshtime, nuk zgjidh asgjë. Po për çfarë keni fjalën konkretisht? Problemi që ndërtojnë brenda dyshimeve është i pasgjithshëm, atëherë duhet të zgjeruar dyshimi, thotë Rama. Mirë, pra kjo është... Këtë metodë e ka përdorur komunizmi edhe gjatë luftës, sidomos kundër nacionalistëve. Po për çfarë keni fjalën konkretisht? Këtë taktikë përdorën edhe serbët, pa i heqër asë një presje kundër ushtrisë për dirinë e Kosovës nga pushtusit serbë.
Mi po të gjithë kancelarit botërore, inteligenca dhe intelektualet, i din përmendesh fjalet profetike të prokurorit amerikan Jackson në gjyqin e Nurembergut. Kur nuk bëhet gjyqi, historia i dozohet kriminelit. Merë me mend kjo të shi. Kjo i jep ati do më thënë kriminelit alibin e heshtur për krimin dhe jep ati miratimin e heshtur për keqbërësit e ti. E keni fjallën për... A i ndërton mizorin e ti në digje, qëmën e ti e përgjithson si fatalitet të gjërë. E keni fjallën për mënyrën si po trajtohet çështja e Thaçit dhe luftëtarëve të tjerë. Këtë dinte gjeniu i komit Ali Berisha, prandaj e tha Zitereanit, në Shqipëri nuk ekziston asnjë lloj krimi. Prandaj të zi kush të dojtë hetoj. Qartë. Ashtu bë. Qartë. Dhe nuk u zbulua asgjë. Ju lutem më atë. Po të kundërshtonte. Ti vëm një pikë bisedës, ju lutem. Ju lutem ti vëm një pikë bisedës. 2 minuta kemi. Kaluan 2 minuta të më shumë. Dhe me sa duket e keni përgatitur me shkrim. Në Parlamentin Evropian. Tani sa Liberisha u tregu njeriu i mençëm, i qet, i pastër dhe përfundimi që që nuk doli as gjatë, doli fjalë sa Liberisës. Jo si Edi Rama që rrit duke pjerë nga goja. Qartë, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, mund mos ta kishe prishur fjalorin, po flet para një qytetarëve dhe me më shumë respekt për publikun. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. O, Bashkim. Po? Jo, keni të rehu një emisionin, po qa bajnë të politikanë të anë, po të ikin të atë vjetër dhe të zhduhet nga politika të gjithë, që ke sali e komplet të tjallonin njëse, qa bajnë të e show. Pre, është momenti për një klasë të re politike, thonë jo. Po, Bashkim. Qartë. 25 vjetër që e ndajohet dhe thonë to, po 30 musën dhe këto. Po, aty ke në vjetër për qojnë. Unë ju falenderoj dhe juve që sidhe dhe ju në mënyrën tuaj mendimin që keni. Urdroni. Urdroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, flisni ju lutem. Si jeni, zëtë dashur? Mirë, çfarë do themi këtë mëngjes? Alo. Urdroni, ju dëgjojmë dhe unë dhe publiku. Nuk e se gjë nuk vjen më zëri nëpërmjet telefonit, prandaj nuk është e ndjek në televizor. Po, urdhroni, flisni. Po, zoti Bashkim. Po. Problemi më i madh tek ne është rritja e çmimit të naftës. Po. Nuk është i vetmi vend që nuk lëviz çmimin e naftës. Kishin problem shumë i madh. Edhe dalin dhe ka fabrikën të tërë ministra, ekspert ministra çaja atje, të tërë kush rregullon flokët më bukur, kush vishet më mirë, aq bëjnë parat mode, sfilat. Duke u tallur, duke u mashtruar këtë popull deri në fund. I nxjerrin gjoksin me ca slogane që ne si jemi më të mirë, po më të mirë se ne s'ka. Po më të lisë këta s'ka më bëjë. Nuk kam të poshtë më maskarën tamam. Maskarën të gjithmonë në rresht. Nuk e shikojnë se shqiptarët po ikin për ditë dhe na bëjnë gjithë këto deklarata që do ikin dhe në vendet e botës. Çfarë Shqipëria është boshatisë totalisht. Nuk ka më të rim. Të dalësh më pas në mbazditën në pas orës 6:00, nuk shikon një të ri. Kjo është e tmeshme. Këtë nuk e shikojnë këta politikanë? E pasaj u ka partisën shqiptarëve, si kështë janë vajti, ka e 15 vjetë kjo qeveri, sa ka sa vajti ka qo, sali u shtu e, po sa do të fitojmë neve se shanë sali u, sa fitojnë shqiptarët se shanë sali u, sa futin gjep shqiptari nga kjo sari, për kredo politikë, që ditë në parë, sa marri pushtet, një fillojnë shanë kundushtari, siguraj, po mirë për ndore ka në të nësa, pëse se futin burë këta më, pëse s'kan gjeta si për po janë mashtrus, pra. Janë mashtrus bëjnë të njëjtë, është një lojë shumë e bukur. Duke sharë kundështarin, fitojnë kredo politike, tale me shqiptarët, shiko sa mirë fola unë, shiko një tjetin, tu dali bukur fjalimi, asë një problem. Asë një shqiptarët i imë bitën, u kanë hedhë lakë në gri. U kanë hedhë lakë më, se ku të vejë kjo punë, shështë të mërshme. O një falendër e dhe juve... Ka qënë bërë lekë sa në gopër më hajdut, kur në shanë hajdut i hajdut, ta në tërë hajdut më për. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sinit dhe ju menimin të eshtu si që keni. Kemi dhe pak minutat të tjera në dispozicion për ditër e sotme. Urdroni. Alo, përshëndetje, Bashkim. Përshëndetje, urdroni. Përshëndetje. Jam një emigrant nga ju, flas nga Italia. Po, urdroni, ju lutem flisni. Ju do gjoj qdo... Gjdo me njës, me mirë bërnë. Se mërë informacionet më të freshtë
të Shqipërisë. Po, si ka mundësi për naftën desha, po? Desha të jepë informacion. Si ka mundësi që në Itali naftë kushtoj një herë të ditë, edhe në Shqipëri 2400 lekë. Si e shpikon qeveria këtë? Po janë ato taksat që i paguan tek nafta qytetari, nuk i paguan në rrugët tjetër si që i paguajnë në vendet të tjera, është gjetur justifikimi. Po pse rrugët si në Itali janë? Ashtu si në Shqipëri. Nuk ka krahasim fare, nuk ka të bëjë taksë qarkullim. Pa nuk e justifikon, thonë jo. Po. Edhe për pensionet që janë shumë të ulta në Shqipëri, pa. Që janë gati 500.000 pensionista, edhe marrin shumë pak pension. Pa. Në Shqipëri, vjen keqë se unë kam prindët e mi që janë pensionista. Pa. E shumë gjonë atjerë. Po këto janë dy nënvizimet kryesore nga jeta e përditshme. Po unë ju falenderoj që sillni shqetësinë tuaj. Ju falenderoj edhe që jetoni me hallet tona këtu sado që keni vajtur larg nëpër botë. Urdhroni. Alo. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirë, urdhroni. Mirë. Kam një problem këtu, jam në rajonin numër 5 këtu në Vlorë. Rajoni numër 5 në Vlorë? Po, edhe kemi një person këtu, i gjithë palat i ka kondicionera drejt, në një vijë, ku dhe një person të edhe hakë, nga ka dhe mutë të dritarja, e motrës. Ta një veni aty të rajoni të dhe shetja, vjena jo të i këtë drejtër, dhe unë nuk kam qatë bëjtë. Pra janë dhe këto probleme të vogla që rinë të mendit të pasgjidhura, sepse dhe vetë zyrtarët të ngrejnë në supet. Urdhroni, mirëmëngjes. Jemi në 2 minutat e fundit. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Ma është kasë nga një emision që u dha para një jave, a 2 jave, po? Nga bojnë nga Marin Mema në Top Channel. Po? Lidhur me çështje në palateve të në Bërgjit, të kafja Gjafës. Po? Hotelit të Bejsharve në kohën e kur ishin minerat në punë atëhere. Më kupton bashkima? Po, ju dëgjoj, po. Dhe atëhere njerëzit u futën në banesa sepse nuk ishte as minera, as një gjë si që ishte në Fenishi. Po. Dhe ato banesa i përkisni në entit të banesave, ma po. Të hotele. Po. Tani ato kanë jetuar dhe po jetojnë 30 e ca vjetë dhe i paguajnë shtetit ujë, drita, taksat e tëra. Dhe nuk po i japin një... Nuk po i privatizojnë, akoma. ...kat promësie. Pra nuk po i privatizojnë, akoma. Dhe tani më ekzemplarja që është, marrin vesh që në 2018, Albini Njera kanë zirë promësin e palateve. Më kupton? Po. Si e nëzori Albini Njera të se atëhere nuk ishte pronar dhe... Po një pronar ka pasur në atë fillim, në po jo? Po ishte enti i banesave. Marim vesh të enti i banesave atëhere kërkonin që ti për kapizonin. Tani e ka Albini Njera, po? Tani e ka marë Albini Njera që të profesojnë... Nuk di çfarë t'ju them në këtë rast se si ka lëvizur pronësia, por sigurisht atje dikush ka qenë tjetër pronar për para jush dhe ju jeni vendosur atje duke gjetur si të lirë, si bosh. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni vendimin tuaj, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet të tjera.